Vazhdo mirë, duhet më ndryshu, duhet këto me bo. Ski, si ski ftyr, ski kozhë. E vërtet është, e vërtet. Me ne e del ftyr, e vërtet njërës, kur ban një sen, nashta e kalan një vjetë atë dy, po fund tërt. Tëta mjeta, mërta, njerë jetën për ftyrë. Me pos ftyrën të mirë dohet me pos. Më konë rahat, a i dhe me shku në gjumë, me flejt. Më konë rahat, më qu. Me zdiqë që shme thonë. Më qu se më konë i knatë që je qu, që je gjallë, që je kështu. Jo më qu më tutë, a nashtë e në policia, milit, që se thane? Për, mas, a për kuptani, do të më qu, rahat më qu, me thonë që elhamdulillah se jam mirë, se jam me shnet, me kështu, jo më tut me thonë qka me bosonte, qysh me bosonte, qka, qysh me ndryshu këto, qysh mi bo kështu, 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 vesh, vesh më konë para, printve, para njerëzve, para këto mirë, me ndryshu vetën. Kur si e për fillim i mirë, kur nuk je i drejtë, nuk je kështu, pa di hova. Ale për mu po folim. Qfar interesi, man edhe jo për interesi. Kërkos... Unë e kam, nuk e kam për TikTok, njerës për tjera se unë e kam. Unë për TikTok s'po folit qëtash. Unë për jetën. Jetën që i kena, jetën jash, po e folje, jo për TikTok. TikTok e nesa mbyllet, qa bënit tani? Qish me ofendu tjerë? Qish me ofendu njerë, smëj, qka me boj kështë? Nesa mbyllet TikTok e? Kuptojnë këta njerë? Pss. Unë e njësa sa pa këmë shku në punë. 7.30 këmë këmë në punë. Kërë kërë se kërë kanë se jetë fra në alë, flako në alë. A kemi shku Kosovë, se di. Se di, akum. Nuk, në ta kam me pojë, ama rrasë dhe është. Një jetë atë pojë. Del, e zdi qa po më këshyrë. E do në agosh, e zdi qa po më këshyrë.
spui copta e pse në njerës. Vin më më fëndu mu, përshka mu, përshka. Good night. Inshallah flam mirë. Zdi, pse më më fëndu mu? Përshka mu, hajt, veç po du me dit pse mu. Zvitra, Gjemeni e më mirë, Gjemeni. Kërë është i pare fajshë. Zvitra është më mirë, valojnë. Valojnë, Zvitra është më mirë. Jeta me mirë, njerës ma të mirë, këtu! Bishu të Shvicë, ich bin nicht aus der Schweiz, ich bin aus Deutschland, Gjermanisja, shumë i bukur, falënderit. Zvicra e kam jetë, mami. Mami të lifta në shumë, falë dhejre shumë për nane. Nane në shetë së krikët e në fërë nuk në për punet e me të kërë. O, lej, laj, Chris, lej. Mirë që shtu. Kam qep me full me njerës, edhe që ata që më ofendoj, në ashtë ta mujna me sil me njimin, edhe ta ne thërë flakronin nuk kash këtër. A vjen vitën të atua. Warum geht schlafen was? Oh lei, ohne kam chef. Der Schrumitz der nächste, die kuren drehen këta se ohne po ju tham drejt, ohne kur nie ti kuna diçka keqe se apo ndesh. Ohne jam i lumtur se i kum niftu gjithkan. Kërkosh mu sen su ka bo. O kry puna, zdi qa o bo puna me juve. O, kom ishalla më rëzët e ndrajt gjithë huna mendimin, se kushum nje mu privat e din qëvar njeri jam, e din se one me pos për dishka i kisha bo se anë tjera, i kisha bo se anë tjera. One i kisha bo se anë tjera, me kon qashtu. Elem, une kisha bo sene tjera, me kon qashtu, me kon për e me, vesh në drejtim. Por që ata njerës, lem rahat. Falënderit. Tela probleme të bosë për se kërkosh. Ule me po gjithë shka në ku besani më kur. E pëse së po më besani njërës. Valojnë une. Krejt. O, njërës une për vejti për poli. Për vejti për poli. Une ju du krejtë. Mo njërës. Së për shka. A, njës, ju, me juve, knoshna, kam qefë dhe... Sko me juve? Njës, une po shamu shkune njësë që ne borimi po të prejtë, borimi këto, une jam të full me juve. A jam të full me juve, qëtash? Po. O kry puna, më shkru një borime për fletë,